Ademi alayhi selam. Kur Allahu i madhëruar me dëshirën dhe vullnetin e tij hyjnor vendosi të krijonte Ademin, u tha engjëve: Un po krijoj, po përcaktoj në tokë një zëvendës. El-Baqara 30. Dietarët nuk janë në pajtim rreth kuptimit të mëkëmbësisë së Ademit alayhi selam. Dikush prej tyre ka thënë se ai ishte mëkëmbës për një soj njerëzor që jeton të para ti në tokë, soj i cili bën të shkatërime, duke vrarë e duke derdhur gjak. Dikush tjetër thot se ai ishte mëkëmbës i Allahut në kuptimin e zbatuesit të dispozitave dhe urdhrave të tij, sepse ishte i dërguar i parë në tokë, mendim që përkrahet më shumë. Ebu Dheri radiallahu anhu e kishte pyetur të dërguarin e Allahut rreth Ademit alayhi salam. Ai ishte pejgamberi dërguar? Po, i a kishte kthyer Resulullahu alayhi salam. Për kë ishte dërguar kur në tokë nuk kishte njeri? Kishte pyetur sërish Ebu Dheri. Ishte dërguar tek bitë e tij, ishte përgjigjur i dërguari i Allahut alayhi salam. Perdet e momenteve të krijimit ngrihen në aktin e bisedës së Allahut me engjëjt e tij. Allahu i madhëruar thot: Përkujto o Muhammed, kur Zoti yt u tha engjëjve: Un po krijoj, po përcaktoj në tokë një zëvendës. Ata than: A do të vësh në të atë që bën çrregullime dhe derd gjaqet, e ne të madhrojmë ty me lavdërimin tënd dhe plotësisht të adhurojmë? Ai tha: Un di atë që ju nuk e dini. El-Baqara 30. Para këtyre ajeteve kuranore, komentuesit janë dalur bukur gjatë në meditimet e tyre rreth komentit sa më të sakt. Autori i Tefsirul Menar thot: Këto ajete janë nga ato jo të qarta, të cilat nuk mund të kuptohen vetëm nga kuptimi leksikor, sepse në bazë të rregullave të dialogut, këto fjalë ose mund të jenë kërkim këshille nga ana e Allahut, gjë që është e pamundur dhe nuk përkon me madhështinë e krijuesit, ose është njoftim i engjëjve nga ana e Allahut fuqiplot për krijimin e Ademit, si dhe polemika e kundërshtimit nga ana e tyre, gjë që po ashtu nuk përkon me madhështinë e Allahut e as me sjelljen e engjëjve fisnik. Prandaj un propozoj shpjegimin dhe trajtimin e ngjarjes nga një segment krejtësisht tjetër, thot autori i Tefsirul Menar. Ndërsa autori i tefsirit El Jamiu li Ahkamil Kur'an ka thënë: Allahu i madhëruar qysh më pari kishte njoftuar engjëjt se kur në tokë do të krijonte një lloj krijese njeriun, ajo krijesë do të shkatronte çrregullime dhe do të derdhte gjak. Prandaj kur Allahu tha: Un po krijoj, po përcaktoj në tokë një zëvendës, engjëjt thanë: A është ky ai mëkëmbësi për të cilin na patë folur më parë se do të bëj shkatërime në tokë dhe do të derdh gjak, apo është ndonjë mëkëmbës tjetër? Autori i tefsirit, Fidhalil Kur'an, ka theksuar: Engjëjt me natyrshmërinë e tyre të delir e të pafajshme nuk mund të përfytyrojnë asgjë tjetër përveç të mirës dhe qiltërsisë. Ata kishin menduar se tesbihi, madhrimi dhe lavdërimi që i bënin Allahut, si dhe shenjtërimi i tij, ishin qëllim absolut i ekzistencës dhe ky qëllim ishte realizuar me ekzistencën e tyre. Kështu që pyetja e tyre pasqyron habin e asisi kundërshtimin të çfarëdo lloji qoftë. Nga ky pasazh mendimesh, pam se si komentuesit janë përpjekur të zbulojnë të vërtetën. Secili prej tyre, Allahu ja ka zbuluar një nga kuptimet e fshehta të kësaj bisede, por ajo që i ka hutuar është thellësia e mendimit dhe shprehjes kuranore e përshkruar në formë dialogu, e cila si formë artistike letrare është shumë mbreslënëse dhe mendikim. Allahu i plotfuqishëm na rrëfen këtë ngjarje në formë dialogu, por nuk do të thotë domosdoshmërisht që ngjarja të ketë ndodhur e të jetë zhvilluar mu në këtë formë. Allahu në kaptinën Fusilet thotë: Mandej e mësyu qiellin, krijimin e qiellit, e ai ishte tym, mjegullin që ishte si materje e parë, dhe ati e tokës i tha: Qasu një urdhërit tim, me dëshirë ose me dhunë. Ato të dyja thanë: Po i qasemi me dëshirë. Fusilet 11.
A mund të përfytyroj dikush prej njerëzve që Allahu i madhëruar vërtet i ka folur qiellit dhe tokës, ndërsa këto të dyja i kanë kthyer përgjigjen dhe në mes tyre Allahu të zhvilluar kjo bisedë? Përkundrazi, Allahu i ka urdhëruar qiellin dhe tokën, ndërsa këto i janë bindur dhe i janë nënshtruar krijuesit të tyre. Por Allahu e ka përshkruar këtë që ka ndodhur në formë dialogu, që ta ngulisë në mendjen tonë dhe ta sqaroj e vërtetoj kuptimin e mirëfillt të saj. Shfrytëzimi i kësaj performance teatrale artistike në ngjarjen e Ademit a.s. inspiron thellësisht me çperdet gati sa nuk janë ngritur në aktin e krijimit të llojit njerëzor. Kur Allahu i madhëruar vendosi të krijonte Ademin a.s., u foli engjëjve sa për t'i njoftuar e për t'i vënë në dijeni, që ata t'i përkuleshin dhe t'i binin në sejgjde ati, e kursisi të merte mendimin e tyre ose ndë një këshil. I pastër dhe i zhveshur nga çdo emet e mangësi është Allahu, por i madhërishmi u foli atyre dhe i njoftoi që po krijonte në tokë një mëkëmbës, e ky mëkëmbës do të kishte pasardhës e nipër, dhe këta nipa e pasardhës të tyre do të bënin fesat e shkatërime në tokë, si dhe do të derdhnin gjak në të. Në këto qaste, Hutia kishte mbërthyer shpirtrat e pastër të delir të engjëjve. Ata e madhëronin, e falënderonin dhe e shenjtëronin Allahun fuqiplot, ndërkohë që e kuptuan edhe faktin se Halifja, mëkëmbësi, nuk do të ishte prej radhëve të tyre. Ata po vrisnin mendjen se që sekret po fshihej prapa kësaj çështjeje. A thua cila ishte urtësia e Allahut në tërë këto mesele? Habia e engjëjve nuk zgjati shumë, ashtu siç nuk zgjati shumë as malli dhe dëshira e tyre për të qenë nga të kurorzuarit me nderin e mëkëmbësisë. Po ashtu nuk zgjati shumë as çudia dhe habia e tyre me zgjedhjen e Ademit a.s. me këtë nderim. Madje mund të themi se ky dialog i brendshëm nuk ishte zgjatur asa një qast për 1.000.000 të sekondës. Ata i bëri të përmenden e të vinë në vete me bindje e nënshtrim të plot fjalët e Allahut të madhëruar. Unë di atë që ju nuk e dini. El-Baqara 30. Me këtë shenjë nga i gjithdijshmi, duke qenë të paaftë të kuptojnë thellësinë e fshehtësisë hyjnore, engjëjt u bindën dhe i nënshtruan vullnetit të Allahut të madhërishëm. Ska dyshim që madhërimi, falëndërimi dhe shenjtërimi i Allahut është gjëja më e vlefshme në këtë eksistencë, por mëkëmbësia në tokë nuk do të përqendrohej vetëm në këto elemente, sepse kjo mëkëmbësi kërkon të një natyrë dhe karakter tjetër, natyrë e cila hulumton për një huri, gjatë të cilit hulumtim mund të ndodhin edhe gabime. Kjo huti, habi dhe kërkimi nderit të mëkëmbësisë dhe ky dialog i brendshëm shpirtëror u ndez në shpirtrat e engjëjve, pasi që morën vesh lajmin për krijimin e Ademit a.s., që të gjitha lejohen për natyrën e tyre, pa i u paksuar asgjë nga vlera dhe dinjiteti i tyre si krijesa fisnike. Engjëjt edhe përkundër afërsisë me Allahun, adhurimi që i bëjnë atij dhe fisnikrimit të Allahut ndaj tyre, megjithatë nga natyra e krijimit nuk janë gjë tjetër pos robër prej robërve të Allahut. Ata nuk janë bashkëpjesmarrës në dijen e Allahut, nuk dinë për urtësitë e fshehta të tij, nuk dinë për sekretet dhe për planifikimet e tij që gjenden në dijen e tij absolute e të fshehtë. Madje engjëjt as që mund të kuptojnë urtësitë e tij të paarritshme e të larta, e as shkaqet e realizimit të kësaj urtësie e të këtij vullneti hyjnor në ekzistencë e në krijesa. Engjëjt më vonë do ta kuptonin se Ademi ishte një lloj i ri i krijesave. Ai dallonte prej tyre për faktin se puna e tij nuk do të ishte vetëm lartësimi dhe shenjtërimi i Allahut. Ai gjithashtu nuk do të ishte as si gjallësat të qenjet e tjera të tokës, ekzistenca e të cilave varet nga derdhja e gjakut dhe e shkatërimit në tokë. Përkundrazi, Ademi do të ishte një lloj krejtësisht i ri i krijesave të derjathershme dhe me ekzistencën e tij do të realizohej një urtësi madhështore, të cilën nuk e dinte askush pos Allahut të madhërishëm. Kjo ishte urtësia e njohurisë. Allahu i madhërishëm thotë: Unë nuk i krijova gjinët dhe njerëzit për tjetër, pos që të madhurojnë. Edhe Dhariyat 56.
Ibn Abasi këtë pjesën e fundit të ajetit e komentonte si për të më njohur. Nga kjo shihet se njohuria, dituria ishte qëllimi final i krijimit dhe ekzistencës së llojit njerëzor, ndërkohë që Allahu do të na sqaroj këtë çështje ashtu siç ka ndodhur në formë dialogu. Mbase fjalët e reformatorit Muhammed janë komentimi më i bukur dhe më i përafërt lidhur me kuptimin e këtyre ajeteve. Dialogu i shpërfaqur në këto ajete është çështje që ka të bëjë vetëm me Allahun dhe engjëjt e tij, të cilën ngjarje Allahu na e ka portretizuar me fjalë në formë pyetjesh dhe përgjigjesh të ndërsjella, ndonse ne nuk e dim të vërtetën e këtyre fjalëve, por dim vetëm ato që këto fjalë nuk janë të tilla siç mund t'i perceptojmë a kuptojmë ne njerëzit. Nga tër kjo, engjëjt e kuptuan se Allahu kishte vendosur të krijonte një mëkëmbës në tokë. Allahu i madhëruar u drejtoi urdhërin e tij duke u detajuar deri në imtësi. Ai u tha atyre se do të krijonte një njeri nga balta, e kur ta ketë përfunduar dhe ta ketë frymëzuar me shpirtin dhe gjallërinë prej tij, atëherë do të ishte e detyrueshme për engjëjt që t'i binin në sejdë atij. Kuptohet që kjo sejdë ishte vetëm sejdë respekti e nderimi, e jo sejdë adhurimi, sepse sejdja e adhurimit bëhet vetëm për Allahun e madhëruar. Allahu i madhëruar në Kur'anin famlar thot: Kur Zoti ytu tha engjëjve, unë po krijoj një njeri nga balta, dhe kur ta kem përsosur atë dhe t'i kem dhënë nga ana ime shpirt, ju me njëherë përuluni atij në sejdë. Engjëj të gjithë së bashku ju përullën, përveç Iblisit që ishte krye lartë dhe që u bë prej jo besimtarëve. Sad 71-74. Allahu i madhërishëm të boj një grumbull dheu nga toka, në mesin e të cilit kishte dhe të bardh, të zi, të vert dhe të kuq. Për këta arsye njerëzit lindin me ngjyra të ndryshme. Allahu pastaj e përziu këtë edhe me uj, i cili u shëndrua në baltë, Hamein Mesnun. Kjo balt, me qëndenin një kohë në këtë gjendje, mori erë dhe prej saj doli një kundërmin. Iblisi kalon të pranë kësaj argjile të tubuar dhe me kërshëri pyeste se në çka do të shëndrohi ky grumbull balte e tharë. Pikrisht prej kësaj argjile të tretur, Allahu i madhërishëm e krijoi Ademin. E përsosi me dorën e tij dhe frymëzoi me shpirtin gjallërinë e tij. Trupi i Ademit filloi të lëvizte. Jeta dhe gjallëria përshkuan trupin e tij. Ademi i hapi sytë dhe gjën e parë që e pa ishin engjëjt, të cilët i kishin rënë në sejdë përveç një krijese e cila ishte ndarë më njanë. Ademi a.s. asë që kishte i denë se që loj krijesi ishte kjo që nuk ishte rënë në sejdë. Madje nuk ja dinte as emrin e saj. Atë bot Iblisi qëndronte së bashku me engjëjt, ndonë se nuk ishte prej tyre, a i ishte prej e gjinëve. Dhe me që ishte krijes më ullët se engjëjt, do mos doshmërisht urdhra që u jepeshin atyre, do të duhej të nënshtrohej edhe a i. Allahu i gjithë më shirëshëm, në e ka rëfyrë në gjarje në refuzimit të Iblisit për t'i bërseqt e Ademit në më shumë se një sure. A i në surën Sad thot: Zoti tha, o Iblis, çka të pengoj ty ti për ulesh ati që unë vetë krijova, a bërë kryenitësi, apo ke qenë prej atyre që shesin podullot? A i Iblisi tha, unë jam më i mirë prej ti, mua më ke krijuar nga zjari, e atë e krijove nga balta. Zoti tha, dil pra prej ti, prej gjenetit, ti je i mallkuar, dhe largimi prej mëshirës sime ka për të të përcjell deri në ditën e gjykimit. A i tha, Zoti im, më jep afat deri në ditën e ringjalljes. Zoti tha, po, je prej atyre të afatizuarve deri në kohën e ditës së caktuar. A i tha, pasha madhërin tënde, kam për t'i shmangur prej rrugës së drejtë që të gjithë, përveç atyre që janë të sinqert nga robërit e tu. Sad 75-83. Ademi a.s. po përcilte çdo gjë që po ndodhte rreth tij. Ai njëkohësisht ndjente dashuri, frikë dhe hapi. Ndjente dashuri të thellë ndaj Allahut, i cili e kishte krijuar, fisnikruar dhe i kishte urdhëruar engjëjt t'i binin në sejdë respekti. Ndjente frikë nga hidhrimi i krijuesit, pasi që e kishte dëbuar Iblisin nga mëshira e tij. Por edhe po habitej me këtë krijesë e cila kishte urryer ende pa e njohur,
duke pretenduar që është më i mirë dhe më i vlefshëm se ai dhe ende pa ju dhënë rasti asnjërit prej tyre që ta provonin veten e të dëshmonin vlefshmërinë e tyre. Ishin vërtet të çuditshme pretendimet dhe argumentet e Iblisit. Ai mendonte se zjarri ishte më i vlefshëm se dheu. A thua, prej nga i kishte ardhur ati kjo njohuri, ndërkohë që kjo dituri dhe ky vlerësim i takon vetëm Allahut, i cili e ka krijuar edhe zjarin edhe dhejun. Dhe vetëm ai e di se cili prej këtyre dy elementeve është më i vlefshëm. Ademi a.s. nga ky dialog e kuptoi se Iblisi ishte një krijes të cilën e karakterizonte shpirtligësia, urrejtja, kundërshtimi dhe krekosja. A i madje kishte marrë guxim të kërkonte prej Allahut që ta linte të gjallë deri në ditën e ringjalljes. Iblisi nuk dëshironte të vdiste, për kundër asaj që Allahu ja bëri me dije se do ta linte të gjallë deri në një kohë të caktuar, derisa t'i vinte koha dhe dita e vdekjes së tij. Ademi e kuptoi se Allahu i madhruar tashmë kishte mallkuar Iblisin dhe e kishte dëbuar nga mëshira e tij mu për shkak të tij. A i po ashtu e kuptoi se Iblisi nuk do t'ja harronte këtë të bëme. Me kaq, Ademi e njohu armikun e tij të përjetshëm. A i kishte mbetur i çuditur me guximin e pacip të armikut të tij, shejtanit në njërën anë, por edhe me butësin e Allahut të gjithëmëshirshëm në anën tjetër. Engjëjt nga vetë natyra e krijimit të tyre janë ushtarë të nënshtruar, të bindur e të fisnikruar. Ndërsa Iblisi i nënshtrohet detyrimeve dhe përgjegjësisë dhe natyra e tij e të qenit pjesëtar i botës së gjinëve është e përafërt me natyrën e Ademit alayhiselam, në kuptimin që e gjinët mund të besojnë por mund edhe të mohojnë, të jenë jo besimtar. Shpirti i tyre fetar mund t'i drejtojë në përfytyrim të gabuar, të cilin e mbështet mendje madhësia e rreme. Nga ky pikë vështrim dhe në bazë të konstruktit të tyre mund të lind dialogu që nënkupton lirinë të shprehurit. Natyra e njerëzve dhe e gjinëve është e tillë që u lejon lirinë të shprehurit dhe vullnetin e lirë, ndërsa natyra e engjëjve është tjetër, kështu që liria të shprehurit dhe e të vepruarit nuk përkon me natyrën dhe karakterin e tyre. Ademi a.s. ishte dëshmitari kësaj lirie, të cilën u adhuron Allahu krijesave të tij, që janë të ngarkuara me përgjegjësi. Kjo ngjarje që ndodhi para syve të Ademit ishte një mësim i madh me synime të thella. Në momentet e krijimit të llojit njerëzor, perdet hapen me zhvillimin e dialogut në mes të Allahut të madhërisëm dhe një robi jo besimtar, por edhe përkundër këtij mohimi i gjithëmëshirshmi, megjithatë ja kishte dhënë lirinë të shprehurit, sepse fundja Iblisi ndonë se jo besimtar është robë dhe krijes e Allahut. Iblisi refuzoi t'i binte në sejdë Ademit, ndërkohë që Allahu e dinte se ai do t'a refuzonte t'i prulej Ademit dhe e dinte se do t'a thyente urdhrin e tij. Ndonë se Allahu i madhëruar kishte mundësi t'a shkatronte ose t'a shëndronte në një grumbull dheu ose me fuqin e tij t'ja mbyllte gojen para se ky të shprehte refuzimin, ai prapë se prapë disa krijesave të tij, të cilat i ngarkoi me përgjithësi, i u dha liri absolute, saqë kjo liri arrin deri në masën e refuzimit të urdhrave të tij. Ndonëse u dhuron lirinë e refuzimit, lirinë e mëkatimit dhe lirinë e kundërshtimit të tij, ati prapë se prapë nuk i mungon asgjë në mbretrinë e tij, nëse mohojnë jo besimtarët, dhe po ashtu nuk i shtohet asgjë në këtë mbretri madhështore nëse e besojnë dhe e pranojnë besimtarët. Përkundrazi u paksohet pasuria jo besimtarve ose u shtohet besimtarve, ndërsa ai është i pastër dhe i zhveshur nga çdo mangësi. Ademi a.s. e kuptoi që liria është diçka e rrallë dhe e veçantë në këtë ekzistencë dhe kuptoi që këtë liri Allahu u ajep vetëm robërve të tij të ngarkuar. Sipas këtij parimi, ai jep secilit shpërblimin ose ndëshkimin e tij të drejtë e meriton. Pas mësimit për lirin, Ademi a.s. mësoi nga Allahu edhe mësimin e dytë, atë të diturisë. Ademi tashmë e kishte kuptuar se Iblisi ishte simboli së keqes në ekzistencë, ashtu si që kishte kuptuar se engjëjt ishin simbol i së mirës, ndërsa për vete nuk e dinte se kush ishte deri në atë moment. Pastaj, Allahu i madhërishëm i azbuloj të vërtetën, urtësin e krimit të ti dhe të fshehtën e fisnikrimit të ti. Allahu i madhërishëm thotë,
E ai Allahu jam soja demi të gjitha emrat e sendeve. El-Bekare 31. Allahu i madhërishëm i a dha sekretin e fuqisë që t'i perceptonte dhe t'i zbërthente gjërat në simbole dhe emërtime. Allahu e mësoi si t'i emërtonte gjërat. Ky është bilbil, ky është yll, kjo është pemë, kjo është re e shiut, ky është shpend, kjo është pupëza, kjo është e të tjera, derisa i a mësoi të gjitha emrat. Kështu Ademi mësoi emërtimet e të gjitha sendeve, ndërkohë që në këtë rast simbolizojnë diturinë, njohurinë. Kjo është fuqia e të emërtuarit të sendeve me emrat e tyre përkatës. Allahu i madhëruar mbëltoi në shpirtin e Ademit njohurinë që nuk ka fund, dashurinë e pafundme për t'u pajisur me njohuri të reja, si dhe dëshirën që e trashëgojnë pas ardhësit e tij për arsimim. E po, ky edhe ishte qëllimi kryesor i krijimit të Ademit a.s. dhe fshehtësia e fisnikrimit të tij. Pasi Ademi a.s. i mësoi emrat e gjësendeve, karakteristikat dhe dobit e tyre, dhe pasi që kuptoi diturinë e tyre, Allahu u aparaqiti këto gjësende engjëjve duke u thënë: "Më tregoni për emrat e këtyre sendeve të emërtuara, nëse jeni të sinqertë, të drejtë në atë çka mendoni." El-Bekare 31. Këtu Allahu me fjalën të sinqert, të drejtët, ka për qëllim dëshirën e tyre, engjëjve, për të qenë më këmbës. Engjëjt vështruan atë që u aparaqiti Allahu i madhërishëm dhe nuk arritën t'i deshifronin emrat e tyre. Ata e pranuan para Allahut pa aftësinë e tyre që të emërtonin sendet ose t'i shfrytëzonin simbolet për të shprehur kuptimet e tyre. Duke pranuar pa aftësinë e tyre, than: "Subhaneke, i pastër dhe i zhveshur je nga çdo emet, o Allah." Engjëjt than: "Ti je i patëmeta, ne nuk kemi dije tjetër përveç atë që na e mësove ti. Vërtet, ti je i gjithdijshmi, i urti." El-Bekare 32. Duke i atribuar kështu tërësisht dijen vetëm Allahut të madhërishëm. Allahu në Kur'anin famlar thot: Zoti tha: "O Adem, njoftoj ata engjëjt me emrat e atyre sendeve." El-Bekare 33. Ndërkohë Ademi a.s. u tregoi engjëjve për emërtimet e të gjitha sendeve, të cilat Allahu ua kishte paraqitur, ndërsa ata nuk i kishin ditur emrat e tyre. I plot fuqishmi në Kur'an thot: "E ai Zoti ia mësoi Ademit të gjitha emrat e sendeve." Pastaj ato ua prezantoi engjëjve dhe u tha: "Më tregoni për emrat e këtyre sendeve të emërtuara, nëse jeni të sinqertë, të drejtë në atë çka mendoni." Engjëjt than: "Ti je i patëmeta, ne nuk kemi dije tjetër përveç atë që na e mësove ti. Vërtet, ti je gjithdijshmi, i urti." Allahu tha: "O Adem, njoftoj ata engjëjt me emrat e atyre sendeve." E kur u rrotheu atyre për emrat e tyre, Zoti tha: "A nuk ju kam thënë juve se unë më së miri e di fshehtësinë e qiejve të tokës dhe më së miri e di atë që ju e publikoni dhe atë që e mbani të fshehtë?" El-Bekare 31-33. Allahu deshi të thoshte engjëjve që ai e kishte ditur për habin që do ta shprehnin ata kur ti kishte njoftuar se do ta krijonte Ademin, ashtu siç e kishte ditur atë që kishte fshehur Iblisi nga mëkatimi dhe mohimi. Engjëjt e kuptuan se Ademi ishte krijesë e ditur dhe kjo ishte gjëja më e vlefshme tek ai, do të thotë mundësia dhe fuqia për të nxënë dituri dhe për t'u arsimuar. Engjëjt e kuptuan pse Allahu i madhërishëm kishte urdhëruar t'i binin në sejdë respekti Ademit. Engjëjt gjithashtu kuptuan arsyen e të qenit mëkëmbës në tokë, duke sunduar dhe jetuar në të me dituri e njohuri. Njohuri me të cilën e adhuron krijuesin, veprimi i cili ndryshe njihet edhe si besim, iman ose islam. Ademi me njohurinë e shkaqeve do të arrinte të shfrytëzonte e të ndërtonte në tokë, duke bërë ndryshime dhe duke sunduar e mbizotruar mbi të. Në këtë sferë hyjnë të gjitha shkencat eksakte të kësaj bote. Është e ditur se përsosmëria e njerëzit nuk arrihet ndryshe pos me pajisjen me të njohurit e Allahut dhe me diturit toksore. Nëse ai ka sukses në njërin segment në llogaritë të tjetrit,
do t'i shëmbëllej një shpendi të madhë, i cili përpiqet të fluturoj me vetëm një flatër, ndërkohë që flatra tjetër e pengon të ngrihet pezull e të fluturoj. Ademi tashmë i dinte emrat e të gjitha sendeve, madje ndonjëherë bisedonte edhe me engjëjt, por ata nuk ishin kohë të rinin shumë me të, meq ishin të zënë në ibadetin e tyre ndaj Allahut. Për këtë arsye, Ademi e ndjente vetën të vetmuar. Një ditë, Ademi a.s. kishte fjetur, dhe kur ishte zgjuar, mbi kokën e ti kishte par një femër, e cila ia kishte ngullur dy syt e saj të bukur e të mëshirshëm. Ndo është mund të supozojmë se në mes tyre është zhvilluar kjo bisedë. Ademi, ti nuk ishe këtu para se të flija. Ajo, jo, nuk isha. Ademi, atëherë, këtu erdhe derisa unë isha fjetur. Ajo, po. Ademi, pre nga erdhe? Ajo, erdha nga ti. Allahu më krijoi nga ti derisa ti flije. A nuk do të dëshiroje të më gjeje pranë teje kur të zgjoheshe? Ademi, përse të krijoi Allahu? Ajo, që të gjesh prehje e qetësi pranë meje. Ademi, falënderimi i qoftë Allahut. Edhe ashtu e ndjeja veten shumë të vetmuar. Engjëjt e pyetën Ademin për emrin e saj, kurse ai u tha që emri i saj ishte Hava. Kur e pyetën pse e quajti pikrisht Hava, ai u përgjigj: e quajta Hav sepse u krijua nga trupi im e unë jam njeri i gjallë. Ademi ishte krijesë, natyra e të cilit ishte konstruktuar e tillë që të ndjente etje dhe dashuri për arritje të njohurive. Ai të gjitha njohuritë e tij po i përcillte tek Hava. Ndërkohë, Hava e deshi dhe e dashuroi Ademin a.s. Allahu i madhruar e urdhëroi Ademin që së bashku me bashkëshorten e ti të banonin në gjenet. Ai në Kur'an thot: e ne i tham, o Adem, ti dhe bashkëshortja juaj banoni në gjenet dhe hani lirisht nga frutat e ti ka të doni, por mos ju afroni asaj bime, beme e të bëhni zulum qartë të vetë vetë suaj. El Bekare 35. Ne nuk dim gjë për vendodhjen e këti gjeneti. Kurani ka heshtur për vendodhjen e ti, kështu që edhe tefsirologët nuk janë të një mendimi lidhur me këtë qështje. Ka 5 mendimet ndryshme lidhur me këtë gjenet. Disa prej tyre kanë thënë se këtë gjenet është gjenetul me ua edhe ndodhet në qilë. Disa e kundërshtuan këtë mendim duke thënë se po të ishte këtë gjeneti el me ua, Allahu do t'ja kishte ndaluar tërsisht hyrje në të iblisit, pasi kishte mallkuar me që kishte kundërshtuar urdhrin e ti. Këta janë kategorik se në këtë gjenet nuk është bërë kur e asë që do të bëhet ndë një mëkati. Të tjerët thanë, kjo është një gjenet tjetër, të cilin Allahu e ka krijuar enkas për Ademin dhe Havën. Grupi i katërt thanë, kjo gjenet është kopsht prej kopshteve të bukurat të kësaj toke që ndodhet në një vend të ngritur, ndërkohë që grupi i pest asë që deshi të thellohi për gjetjen e vendodhjes së këtij gjeneti, mendim të cilin fuqimisht e përkrahin të gjithë, sepse mësimi të cilin mund të nxjerrim nga gjurmimi për vendodhjen e tij asë që mund të krahasohet me vetë peshën dhe rëndësinë e ndodhjes që kanë gjarë në të. Ademi dhe Hava hynë në gjenet. Ata jetuan ëndrën e tërë llojit njerëzor, po këtu përjetuan sprovën më të rëndë e më të vështirë. Jeta e Ademit dhe e Havës në gjenet ishte qiltërsi dhe dëlirësi absolute, si dhe fuqi që nuk mund të sfidohet. Ademi e njohu kuptimin e vërtet e të thellë të lumturisë brendshme, kur së bashku me Havën filluan jetën e përbashkët në gjenet. Ai më nuk po ndihej i vetmuar. Kohën e kalonte duke biseduar gjatë me Havën. Aty të gjonin cicërimat dhe këngët magjepsës të krijesave, si dhe madhërimin e lumenjve të gjenetit që nëpërmjet gurgullimes së tyre ia bënin Allahut të madhërishëm. Dëgjonin edhe melodinë virgjër të ekzistencës para se kjo ekzistencë të njihte kuptimin e pikëllimit e të dhimbjes. Allahu u a kishte lejuar t'i afroheshin çdo sendi, të kënaqeshin me çdo gjë përveç një peme, të cilën u andaloi, madje edhe t'i afroheshin. Ndoshta kjo pemë ishte pema e dhimbjes apo e njohurisë. Allahu i madhërishëm, para se të hynin në xhenet, i kishte porositur të dytë: por mos ju afroni asaj bime, pemë, e të bëheni zullumqar të vetvetes suaj. El Bekare 35. Ademi dhe Hava
e kuptuan që i kishin të ndaluar t'i afroheshin asaj peme dhe të hanin prej fruktave të saj. Por Ademi megjithatë ishte qenie njerëzore e njeriu haron. Zemra e tij ndryshon dhe vendosmëria e tij dobësohet. Iblisi e shfrytëzoi njerëzoren e Ademit duke grumbulluar në gjoks tër urrejtjen dhe mlefin ndaj tij. Shfrytëzoi konstruktin shpirtëror të Ademit duke filluar të ndikonte me intriga në shpirtin e tij të pastër për çdo ditë pak e nga pak. A dëshiron të dëftoj për pemën e pavdekësis dhe sundimin që nuk zhduket as tretet? I kishte thënë Iblisi atij një ditë. Ademi i bëri pyetje vetes. Çfarë mund të më ndodhë nëse do të haja prej kësaj peme? Ndoshta kjo është vërtet pema e amshueshmërisë dhe e pavdekshmërisë. Ademi ndëronte që të ishte përjetësisht në këtë delirësi absolute në të cilën jetonte në xhenet. Ditët po kalonin, ndërsa Ademi dhe Hava ishin preokupuar e tunduar shumë në lidhje me këtë pemë. Ata të dy, duke u dorëzuar para joshjeve të shejtanit, vendosën të hanin prej saj. Kishin harruar fare që Allahu a kishte tërhequr vërejtjen të mos i afroheshin asaj peme. Po ashtu, kishin harruar se Iblisi ishte armiku i tyre i vjetër dhe i përbetuar. Ademi a.s. zgjati dorën drejt pemës, e këputi një frutë të saj dhe ja ofroi Havës, që të dy hëngrën prej pemës ndaluar. Allahu i madhëruar në lidhje me këtë thot: dhe kështu Ademi theu urdhërin e Zotit të vet dhe gaboi. Taha 121. Ajo që ka përcjellin fletushkat hebreje, se gjoja Hava ishte ajo që shtyre Ademin të hante prej pemës ndaluar, duke e konsideruar atë si fajtore dhe përgjegjëse për këtë mëkat, është plotësisht e pavërtet, shpifje dhe blasfemi. Teksti kuranor askund nuk përmend emrin e Havës, por e përmend vetëm Ademin si përgjegjës për atë që kishte ndodhur. Më parë kishte gabuar shejtani, ndërsa tash gaboi edhe Ademi për shkak të mendje madhësisë. I pari e urreu njeriu, kurse i dyti për shkak të ignorancës dëshiroi ta bënte veten të përjetshëm dhe kështu t'i bëhej rival Allahut. Ademi ende pa e përfunduar mirë ngrënjën e frytit nga pema e ndaluar, ndjeu se gjoksi po i qahej. Ndjeu dhimbje të madhe, por njëkohësisht edhe pikëllim e turp. Ambienti rreth tij filloi të ndryshonte për një herë. Melodia e ëmbël e cila buronte nga çdo pëllëmbë hapësirës së këtij xheneti, sa kaq u hesht. Ademi befas e pa veten krejtësisht lakuriq. I hodhi një shikim Havës dhe pa që edhe ajo ishte e zhveshur. Në këtë moment, Ademi e kuptoi se ishte mashkull, kurse Hava femër. Ai dhe bashkëshortja e tij filluan të këpusnin flet pemësh për të mbuluar pjesët e turpshme të trupit të tyre. Aty për aty, Allahu i urdhëroi që të dytë të zbrisnin prej xhenetit. Ademi dhe Hava dolën nga xheneti dhe zbritën në tokë. Ademi ishte shumë i pikëlluar, kurse Hava nuk po mund të ndalë të vaji. Ata u penduan. Pendimi i tyre ishte i sinqert, kështu që Allahu e pranoi prej tyre këtë pendim. Allahu i njoftoi se tash e tutje, toka do të ishte vendbanimi i tyre i vërtet, në të cilën do të jetonin, do të vdisnin dhe prej saj do të ringjalleshin në ditën e gjykimit. Allahu i madhëruar thot: tha, në të, në tokë do të jetoni, do të gjallëroni, në të do të vdisni, do të varoseni dhe prej saj do të nxirreni, do të ringjalleni. El-Araf 25. Allahu i madhërisëm na ka rrëfyer ngjarjen e mësimit të tretë, të cilin e mësoi Ademi gjatë qëndrimit të tij në xhenet pas daljes prej tij dhe zbritjes në tokë. Allahu i madhërisëm thot: ne i pa të murdëruar edhe Ademi të mos i afrohej pemës, por ai haroi, pra te ai nuk gjetëm vendosmëri. Përkujto kur ne u tham engjëjve: bëni sejdë ndaj Ademit, ata i bën, pos Iblisit, i cili nuk deshi. E ne i tham: po Adem, ky është armik yti dhe i bashkëshortës tënde, pra mos t'ju nxjerr kurse si nga xheneti e t'ju vë në vështërsi për të siguruar mjetet e jetesës. Ti aty në xhenet nuk ke për të qenë i uritur e as nuk ke për të mbetur i zhveshur. Aty nuk ke për të pasur etje e as nuk do të kesh vapë. Por atë e ngacmoi djalli duke i thënë: o Adem,
a do të të tregoj për pemën e pavdekshmërisë dhe të sundimit të pashdukshëm. Ata të dy hëngrën nga ajo dhe që të dy u zhveshën e janë nisën të ambulojnë veten e tyre me gjethe që i mblidhnin në për xhenet dhe kështu Ademi theu urdhrin e Zotit të vet dhe gaboi. Mandej Zoti i vet e bëri atë të zgjedhur, i apranoi pendimin dhe vuri në rrugën e drejtë të vendosur. Ai, Allahu, tha: "Zbritni prej aty që të gjithë do të jeni armiq të njëri tjetrit. Nëse u vjen nga unë udhëzim, liber e pejgamber, kush i përmbahet udhëzimit tim, ai nuk ka për të humbur në dynja e as nuk ka për të dështuar në jetën tjetër." Taha 115-123. Disa njerëz mendojnë se mëkati i Ademit ishte shkaktari daljes së tij nga xheneti. Sipas tyre, po të mos ishte ky mëkat, ne sot e kësaj dite do të ishim në xhenet. Ky mendim është shumë naiv dhe i pabazë, sepse Allahu i plotfuqishëm kur deshi të krijonte Ademin, u tha melekëve se dëshironte të krijonte një mëkëmbës të tij në tokë e nuk u kishte thënë se dëshironte të krijonte një mëkëmbës të tij në xhenet. Zbritja e Ademit nga xheneti në tokë nuk ishte zbritje nënçmuese, por zbritje fisnikrimi. Allahu i madhëruar e ka ditur se Ademi dhe Hava do të hanin prej asaj peme dhe do të zbrisnin në tokë. Allahu po ashtu e ka ditur se shejtani do t'ju arrëmbente e grabiste atyre pafajsinë. Kjo dije njohuri ishte gjë e domosdoshme për jetën e tyre, Ademit dhe Havës në tokë. E gjithë kjo sprovë ishte pjesë e parapërgatitjes së fillimit të mëkëmbësisë në tokë, në mënyrë që Ademi dhe Hava, si të pasardhësit e tyre, të kuptonin se shejtani kishte nxjerrë prindërit e tyre prej xhenetit. Njerëzit duhet përfundimisht ta kuptojnë se rruga për në xhenet kalon nëpërmjet nënshtrimit ndaj Allahut dhe të konsideruarit e shejtanit si armik i tyre. A nuk na thuhet neve se njeriu është i detyruar dhe imponuar në vepra? A nuk na thuhet se edhe Ademi paraprakisht ishte i detyruar të gabonte, të dilte prej xheneti dhe të zbriste në tokë? Ç'është e vërteta, ky supozim është po aq naiv sa edhe mendimi paraprak, sepse në realitet Ademi ishte plotësisht i lirë në veprimet e tij, dhe për këtë arsye ai vetë do ta barte barrën dhe përgjegjësinë e fajit të vet. Ademi gaboi, hëngri prej pemës së ndaluar, dhe për këtë shkak Allahu i madhërisëm e nxori nga xheneti. Mëkatimi i tij nuk bie ndesh me lirinë e veprim, përkundrazi ky mëkat e dëshmon prezencën e tij mu në këtë liri. Me një fjalë, tër ajo që vlen të theksohet në këtë kontekst është se Allahu i madhëruar paraprakisht e ka ditur se çfarë do të ndodhte, sepse ai me dijen e tij absolute i di gjërat dhe rrjedhën e ngjarjeve edhe para se të ndodhin ato. Në këtë rast dija është dritë që shfaqet e jo forcë që nënshtron. Kjo nënkupton faktin se Allahu i madhërisëm di për çdo gjë që do të ndodhë, por nuk imponon e as nuk e shtyn forcërisht që ajo diçka të ndodhë, sepse i gjithfuqishmi robërve dhe krijesave të tij u jep lirinë të menduarit dhe të të vepruarit. Allahu i madhëruar me urtësinë e tij hyjnore ka paraprgatitur të gjitha kushtet dhe rrethanat për jetesën në tokë dhe ndërtimin e saj në mënyrë që të realizohej ashtu siç duhej mëkëmbësia e tij në të nga ana e njerëzit. Ademi e kuptoi mirë mësimin e tij të tretë. E kuptoi një herë për gjithmonë që shejtani ishte armiku i tij. E kuptoi në bazë të dijes dhe njohurisë se iblisi ishte shkaktari humbjes së mirësive dhe kënaqësive të përjetuara në xhenet dhe shkaktar i vuajtjeve të mëdha që po e prisnin në tokë. Ademi e kuptoi se Allahu i madhruar ndëshkon për gabimin e bërë. E kuptoi se rruga për në xhenet kalon nëpërmjet nënshtrimit dhe të respektit ndaj Allahut fuqiplot. E kuptoi se Allahu gjithashtu e pranon pendimin e sinqert, fal, mëshiron dhe i dallon krijesat sipas vlerave. Allahu i mësoi Ademin dhe Havën që të kërkonin falje me fjalët. Ata të dy thanë: "Zoti ynë, ne i bëm të padrejtë e dëmtuam vetveten tonë. Në qoftë se nuk na fal dhe nuk na mëshiron, ne me siguri do të jemi prej të shkatëruarve." El Araf 23. Allahu i gjithëmëshirshëm u apranoi pendimin, u afali mëkatin dhe e dërgoi Ademin në tokë si pejgamber të parë për fëmijët e tij. Ademi filloi jetën e tij mbi sipërfaqen e tokës. Doli nga xheneti si muhaxhir për në tokë.
Me këtë veprim vuri bazamentin e një traditë që më pas do të përcillej nga djemt, nipërit dhe pejgamberët pas tij që të bënin hijret, shpërngulje gjithandej nëpër tokë. Sapo një i dërguar i Allahut do të fillonte thirrjen e popullit të tij në rrugën e Allahut, populli i tij do ta detyronin forcërisht që të shpërngulej e të largohej nga vendlindja. Ademi mori rrugën e hijretit nga xheneti në tokë para shpalljes së tij për pejgamber, ndërkublisit të njerit prej djemve të ti. Ndodhi krimi i pari vrasjes në tokë. Njeri prej djemve të Ademit e mbyti të vëllan. I keqi e mbyti vëllan e ti të mirë. Allahu i madhrishëm thot, lexoju Muhammed atyre jehudive të tjerve ngjarjen e vërtet të dy djemve të Ademit, kur të dy flijuan kurban, nga të cilët njerit i u pranua. El-Maide 27. Thuhet se vrasësi dëshironte ta martonte atë me të cilën kishte lindur, edhe e cila sipas urdhëresës së përkohshme hyjnore do të duhej të martohej me të vëllain e tij e jo me të. Kur e pa këtë mospajtim dhe grindje në mes të dy djemve të tij, Ademi i urdhëroi që secili prej tyre të priste nga një kurban. Që të dytë ofruan kurbanet e tyre, ndërkohë që Allahu njërit prej tyre i apranoi e tjetrit jo. Ai që nuk ju pranua tha, unë do të të mbys ty. Kabili i tha Habilit. E ai që ju pranua tha, Allahu pranon vetëm prej të sinqertëve. Dhe nëse ti e zgjat të unë dorën tënde për të më mbytur, unë nuk e zgjas të ti dorën time për të të mbytur. Unë i friksohem Allahut, Zotit të botëve. El-Maide 27-28. Vini re se si na i përcjell Allahu i madhërisëm fjalët e të vrarit që ra të shmorë. A i injëroj tërsisht fjalët e vrasësit, dërsa vrasësi ngriti dorën e ti dhe i u kërcenua. Kurse i vrari, me gjak ftoftësi i u përgjigjë. Unë nuk dua të të mbysë, por dua që të bartësh mëkatin tim dhe mëkatin tënd, e të bësh nga banorët të zjarit, e a i është dënim i zullum qarëve. El-Maide 29. Biseda e tyre me
shpirtës. Inguli thonjë të ti në tokë dhe filloj të gropon të varin për të vëllan që i kishtë mbytur me duart e ti. Kur Ademi a.s. mori vesh për këtë ngjarje makabër, pshërëtiu thell nga dhimbja që ja përvloj trupin dhe shpirtin e ti, dhe tha: "Kjo është prej veprave të djallit, e s'ka dyshim se ai është armiki hapët që shpije në humbje." El-Kasas 15. U piklua shumë për humbje në të birit. Njëri i vdiq, kurse tjetrin i arëmbeu shejtani i mallkuar. Ademi ja fali namazin e gjenazës të birit të vrar dhe i u rikthye për ditëshmëri se jetës në tokë, si një njeri që punon, përpiqet dhe mundohet të fitoj bukën e gojës. Ishte gjithashtu edhe i dërguar që të këshillon të djem dhe një për i të ti, duke u folur për Allahun dhe duke i thirur në rrugën e ti. A i u fliste për iblisin dhe u atërhiqte vërejtjen për i ti. U rëfen të ngjarjen e ti me të, po ashtu u tregon të edhe për ngjarjen e të dy bijeve të ti, njërin për i të cilëve e kishtë nëzitur e cytur shejtani që të mbysë volan. Ademi a.s. filloj të plakej. Kaluan vite e vite. Bitë e ti u shpërndan gjithandej në për tokë. Erësira e natës kishte mbuluar tokën. Errat po fryenin me rëmbim. Degët dhe fletët e një peme të vjetër që Ademi a.s. kishte mbjell me dorën e vetë, po përdredheshin nga kjo furtun. Pema së bashku me degët ishin kërusur e lakuar atë shumë nga presioni i erës e rëmbyeshme, sa që fletët e saj preknin ujin e liçenit aty pranë. Pasi që era dhe furtuna u qetësuan, trungu i pemës u drejtua sërish, por nga degët që më parë kishin prekur ujrat e liçenit, pikonin pika uje. Po ta sodisje këtë pemë nga largë, të dukej sikur degët e saj po qanin. Në fakt, pema vërtejt dukej e pikluar. Degët i dridheshin si porteka, piklueshëm pulsonin edhe yjet në qiell. Rezet e zbehta të hënës për dridheshin e dëpërtonin në dhomën e Ademit a.s. duke ndriquar fytyrën e ti. Fytyra e ti ishte më e zbeht dhe më e verdhë se hëna. Ajo, si kur e kuptoi që Ademi a.s. po vdiste. Dhoma e Ademit a.s. ishte shumë e thjeshtë. Në shtratin e thurur prej degëve të pemëve dhe të mbuluar me lule, qëndron të ishtrir Ademi a.s. me mjekër të bardhë dhe fytyrën e bukur, plot nur e hirësi. Për rreth ti po qëndronin të bitë, duke pritur këshillat dhe porositë e tij të fundit. Ademi a.s. u foli dhe u bëri me dije fëmijëve se ekzistonte vetëm një anije për shpëtimin e njeriut dhe vetëm një armë për ta bërë ngadnjimtar. Kjo anije ishte udhëzimi i Allahut e arma ishte fjala e Allahut të madhërisëm. Ademi a.s. i qetësoi bitë e tij duke i siguruar se Allahu nuk do ta linte njeriu të vetëm në këtë tokë, por vazhdimisht do të dërgonte të dërguarit e tij për ta udhëzuar e shpëtuar krijesën njerëzore nga lajtitja. Pejgamberët e Allahut do të kishin emra, cilësi dhe mrekulli të ndryshme, por një gjë do ta kishin të përbashkët: thirrjen në adhurimin e Allahut të madhërisëm. Kjo ishte porosia e Ademit a.s. Sa po përfundoi porosit dhe këshillat e ti, i mbylli që palat e syve të ti të bekuar. Në dhomë hyn engjëjt dhe rrethuan. Në mesin e tyre, njohu engjëllin e vdekjes. Zemra i buzqeshi për prehjen dhe qetsin e thellë shpirtrore që po e priste. Shpirtin i ambuloj aroma e këndshme e luleve të gjenetit.